një përshëndetje shumë të madhe nga gjithë të rinjtë e kombinatit. Më lejoni t'ju them që ky auditor nuk është dukur ndonjëherë më i bukur se sa kaq. Prandaj dua një duar trokitje shumë të madhe për gjithë ju, për gjithë entuziazmin. Së bashku me kryetarin e bashkisë, këtu kemi prezente edhe një panel të cilët janë shumë të interesuar që t'ju dëgjojmë të gjitha propozimet, pyetjet që ju keni, ku janë interesat tuaja të vërteta, dhe kjo të jetë një shtyllë kryesore për gjitha punët që na presin vitet e ardhshme. Unë fjallën dua që t'ja jap një aktivisti, një të riu i cili e di për fakt që punon çdo ditë intensivisht me ju edhe ka bërë një punë shumë të shkëlqyer, Kejdi. Përshëndetje, përshëndetje gjithve. Shumë faleminderit kombinati, shumë faleminderit të gjithë të rinjtë e zonës. Jam super i lumtur që ju shikoj gjithve bashkë. Shumë faleminderit çdo aktivisti të zonës, faleminderit çdo të riu që ka njësja gjasht, faleminderit shumë Myslymkedës, faleminderit shumë Gjertsandës, faleminderit i gjithve. Letë jetë këtu një takim i parë, një takim i parë për gjithë ne, për të parë me njëri tjetrin, për të njohur dhe mbi të gjitha të pyesim dhe të kërkojmë se cili për nesh atë çfarë mendon, të themi atë çfarë mendon, përballë kryetarit bashkisë dhe përballë një paneli që do t'ju dëgjojë. Unë jam shumë i lumtur që sot kemi kryetarin e bashkisë dhe dua një super dorëgjitje për të gjithë ju. Shumë faleminderit dhe shumë faleminderit që kaloni sa mbukur sot. Okej, super. Tani gjithë këtë energjinë le ta kanalizojmë në sa më shumë pyetje dhe propozime nga ana juaj pa humbur kohë. Dua që më ndihmoni me duart. Kush ka pyetje? Okej. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje zoti kryetar. Unë jam presidenti i gjimnazit Myslim Keta edhe pyetja ime për ju është kjo. Cili është plani juaj mbi për rili... Më falë, se ka shumë emocione. Bravo! Okej. Cili është plani juaj për rivitalizimin e kombinatit dhe duke qenë se çdo zonë ka veçoritë e saj, cili është vizioni juaj për këtë zonë? Edhe unë këshu e nisa si president gjimnazi, pas taj përfundova kryetar bashkije, këshu që se ke fillu keq. Mirë, spari duhet ju falenderoj me gjithë zemër për mikpritjen, ishte vërtet një surpriz shumë e bukur, nuk prisja që do kishim këto dhe entuziasmi, po si gjithmonë kombinati nuk zhgënjen, edhe kësa herë. Edhe e të shmoj vërtet në gjithë të tur që po bëjmë për njësit, sidomos tani që është fundi vitit, ku ne bëjmë dhe prezantimin e bugjetit, kemi kërkuar që në çdo njësi të takojmë një grup të të rinjve, duke pas parasysh që sa ishim kryeqyteti Europian i rinis, edhe vitin tjetër kemi një super lajm, kur jemi qyteti Europian i sportit 2023. Ndaj, detyra jote e parë, kryoj një ekip kalçedo, kryoj një ekip basketboli dhe voleboli, ne të bashkis dukemi këshu si të lodhur, nuk kemi aq keq në ndeshje, kështu që me zi presë që të vite Myslim Keta dhe të kemi një turnament ose një kampionat ose një olimpiad për të gjithë ata që janë talentuar në sport, po unë besoj që më shumë se sa sporti edhe ata që janë sportist elitar, kjo është më shumë një thirrje për një jetë të shëndetshme. Jeta nuk mund të jetë vetëm kafe, nuk mund të jetë vetëm thashë theme. Patjetër që do bëjmë muhabet, patjetër që do pimë një kafe, po s'mund të jetë vetëm aq jeta. Ka shumë më shumë jeta. Jeta duhet të jetë edhe biblioteka kombinatit, jeta duhet të jetë dhe terrenet sportive, jeta duhet të jetë dhe një binjakzim me një shkollë në Itali, në Greqi, në Kosovë, në Maqedoni, jeta duhet të jetë edhe një program Erasmus, jeta duhet të jetë edhe kodim, jeta duhet të jetë edhe metaverse, edhe blockchain, edhe realiteti i augmentuar dhe inteligjencë artificiale, dhe unë besoj shumë fort që pakti që ne duhet bëjmë është se si do flasim për temat e të ardhmes. Dhe unë besoj, miku im Petro Koçësh këtu, është deputeti që përfaqëson kombinatin në këtë betejë në 5-6 muajt e ardhshëm, duke qenë se kemi pasur një vend bosh këtu, por sfida jonë ose pikpyetja për secilin prej nesh është, do merremi me temat e të kaluarës apo do merremi me temat e të ardhmes?
Të jem shumë i sinqert, unë besoj që sot politika nuk ndahet në të majtë dhe në të djathtë. Politika ndahet në ata që duan dhe fokusojnë tek ardhmja dhe në ata që e mbajnë kokën mbrapa dhe fokusojnë tek e kaluara. Ka një grup politikës që merret vetëm për çadë sundo, vetëm thu njerëzve që do bëjnë shtëpinë në kombinat, nuk do bëhet lasgush për Adeci, nuk do ndodhin këto investimet, kush ishte spiun në vitet e 10, kush ishte spiun në vitet 90, kush ishte ish komunist që u bandi komunist, ndërkohë ka dhe një racë tjetër, që kryesisht është kjo salla këtu, që është duke folur për temat e të ardhmes, që kur thotë që ne do ta bëjmë lasgush për Adecin, ne kemi bërë dhe sot ky është një nga auditoriumet më të bukura në Shqipëri. Kur ne themi që ajo fusha e zez ku tani është Beti Muço nuk do bëhet pallat, po do bëhet një tjetër shkollë e kombinatit, ne themi dhe e bëjmë. Kur ne themi që Mysineko Kalari do filloj përpara vitit 3 rikonstruksioni, ne themi dhe tani janë vënë skelat aty dhe ka filluar puna. Dhe kur themi që kombinati pas tërmetit do ketë lagjen më të bukur në qytetin e Tiranës, sot është në gjysëm të punës. Tani, sigurisht edhe kjo pytje kërkon besim. Pra, raport ju njësh raport besimi. Ne s'kemi lidh kontrat me njëri tjetëri. Ne thjesht besojmë ke njëri tjetëri. Se një shoqëri që nuk beson, dyshon gjithë shka, për hap panik, jo po Sami Frashi do shkojnë pas kuqan, jo po këtu do bëhet një pallat, atëre shoqëria humbet kohë. Sot isha për inspektim tek lagjere. Një pjesa më e madhe pallateve tashmë ka mbaruar karabinaja, dhe le themi po bëhet arredimi i brendshëm. Po problemi është ky që ne humbëm 3 vjet. 3 vjet, sepse dikush që i ka punë të mirë ke gjiri i Lalzit, vjen kombinat, mbjell atë helmin, toksinën, përçarjen, komplet me atë stilin e vjetër për çadë sundo dhe i ushqen njerëzve mungesë besimi. E dini çfarë? $1 dhe $100 kanë të njëjtën peshë si letër dhe kanë të njëjtën bojë në kartë monedhë. E di kush e bën diferencën? Besimi. Sepse ti beson që ajo që lexon 100 kanë 100 herë më shumë vlerë se ajo që lexon 1. Do thotë që dhe bota më e zhvilluar dhe kapitalizmi më i madh në botë sot, edhe ekonomia më e fuqishme në botë, bazohet ke besimi. Se një shoqëri që nuk ka pik besimi, një palke tjetra, të rinë tek politika, bashkia tek qeveria, kombinatit tek kinostudio, një shoqëri që s'ka besim është një shoqëri që çatrafilloset, që e përçar humbet fokusin dhe vetëm ushqen urrejtje për njëri tjetrin. Një shoqëri që ne duam ndërtojmë dhe që kemi ndërtuar në Tiranë, gjatë vitit që ishim kryeqyteti Europian i Rinisë, është për t'i thënë se cilit nuk ka rëndësi nëse shkolla është në blok, apo nëse është në kombinat, nuk ka rëndësi nëse je i ardhur, apo nëse je vendali, nuk ka rëndësi nëse je i veriut apo jugut, i krishter apo musliman, ëndra jon është që në Tiranën e 1 milion banorve, se cilit duhet ketë një shansë, dhe se cilit duhet dhëmë besim. Ndaj, unë besoj shumë fort që kur ti më pyet cili është vizioni për vitin tjetër, pa tjetër që infrastruktura është e rëndësishme. Pra pa tjetër që kjo buqet e 40 shkollave, ku kjo shkolla ku jemi këtu sot dhe kjo auditorium fantastik që ti mund të shikoje në çdo vend perëndimor, pa tjetër që është i rëndësishme. Pa tjetër që pistat e vrapit, pistat e biçikletave, PM-t, rrugët e reja që janë hapur, të gjitha këto janë të rëndësishme. Po unë besoj që aseti numër 1 në një qytet janë njerëzit. Unë kam parë dhe qytet pa PEM, dhe qytet pa bulevard, dhe qytet pa stadium, dhe qytet pa shkollat mira, po s'kam parë asnjë qytet pa njerëz. Pra kushti numër 1, aseti numër 1 në qyteti janë njerëzit. Ndaj edhe unë besoj që viti i rinisë ose viti i sportit vitin tjetër, më shumë se sa një etje dhe dëshirë për infrastrukturë, që sigurisht është e rëndësishme dhe duhet bërë, unë besoj që është një investim tek njerëzit. Dhe kur them që viti i sportit na sjell një mundësi fantastike, nuk është se na duhet një titull që ne të bëjmë aktivitete. Por unë besoj që këto tituj s'pari rritin vlerësimin tonë. Pra, ndihemi më mirë për veten kur Brukseli thot Tirana do jetë kryeqyteti i rinisë, vitin tjetër qyteti i sportit, së dyti na jep mundësi që ne të organizojmë një kalendar ku të lidhemi më shumë me njëri tjetrin. Unë sa herë që shoh një grup të trimëve, ju them, shihini mirë kë keni në krah të majtë dhe në krah të djathtë. Shihini tani në këtë moment. Jepuni një përqafim po doni. Bravo, super. Arsyeja Arsyeja. Okej. Lëshojni duart tani, mjafton. Arsyeja pse e them këtë, sigurisht edhe me një dozë
edhe me një dos humori, është se unë edhe Petro dhe disa tjerë vim nga një brez ku njëri tjetrin e shifnim me dyshim, njëri tjetrin e shifnim me pikpytje, njëri tjetrin e shifnim si armik, jo si aleat. Ndërkohë që në brezin e viteve 90, vite 2000, politika u fut aq thellë për t'i përçarë njerëzit, aq thellë për t'i ndarë njerëzit, aq thellë për t'i provokuar njerëzit, sa që shumë prej nesh janë rritur tërë kohën me këtë ndjesi që ai që ken krah po ta fut, edhe është aty që të të vësh tërkëmbshë dhe ta nguli thikën mbas shpine dhe jo që të të ndihmoj. Unë besoj dhe arsyeja pse insistojmë tek viti i rinisë dhe viti i sportit është se ne duam të kultivojmë një tjetër frymë. Dhe fryma në Tiranë është që ai që ken krah të majtë dhe djathtë është aleat yt, është ortaku yt, është partneri yt, është dashamirësi yt, është fansi yt më i madh. Edhe unë besoj fort që për ta mbyllur përgjigjen, një qytet që investohet tek dashuria dhe tek bashkimi është një qytet shumë herë më i mirë se sa jo kultura e përçarjes dhe urrejtjes. Dhe ky është vizioni im, ky është vizioni i skuadrës tonë. Unë dua të vazhdoj me këtë frym, e di që është bërë cinizmi pak si sport kombëtar, të gjithë dyshojmë ke kushdo, po pos patëm besim ke njëri tjetrin, po nuk ndërtuam alianca, pos patëm ura bashkëpunimi, nuk shkojmë dot përpara. Asnjëri nuk është një ishull. Se cili avancon ose bëhet mirë kur dhe tjetri është mirë. Kështu që suksesi yt si presidenti i shkollës është edhe suksesi im si kryetari i bashkisë. Kemi pyetje tjetër? Mos e ngrini gjithë duart për një herë. Po, kemi një dorë te kreshti parafundit. Dhe pastaj kemi një shokun ton me xhupin e verdh. Përshëndetje, un jam Xhensila, nxënëse në gjimnazin Qemal Stafa, gjithashtu banuese në kombinat. Atëherë si një votuese për herë të parë në zgjedhjet e 2023-shit, jam kurioze të di se çfarë do bëni ju për rinin që ti mbështesni që ata t'ju japin votën. Së pari, nuk, Xhensila, të falenderoj për pyetjen, po dua të sqaroj që unë nuk jam këtu në fushat. Po bëj një tur në kombinat për të folur dhe për buxhetin dhe jam gati edhe të t'jap disa shpjegime, po unë besoj që vota është një aset shumë i rëndësishëm. Është një kontratë, ti lidh një kontratë me dikë që mendon që e bën mirë atë punë. Dhe unë besoj që si për çdo punë, sa herë që lidh një kontratë, pyetja më e rëndësishme është kur e ke pasur një punë të rëndësishme, çfarë ke bërë? Dhe ajo që ditë them është që krahasuar me ata që kemi përballë, të paktën ke ndërtimi i shkollave, me që jemi në shkollë, rezultati është 40-0. Ne kemi ndërtuar 40 shkolla në Tiranë, ndërkohë që skuadra që kemi përballë ka ndërtuar 0 shkolla në Tiranë. Kjo nuk do të thotë që ne jemi perfekt. Thjesht jam duke thënë që çdo njeri, pra kur shkoni ke kutia e votimit, duhet pyetur, kjo skuadër çfarë ka bërë dhe çfarë ka premtuar, dhe kjo skuadra tjetër që vetëm ankohet edhe vetëm përçan njerëzit, këta kur e kanë pasur në dorë çfarë kanë bërë? Duhet ju kujtoj që jo vetëm që jemi 40-0 në rezultatin e shkollave, po duhet ju kujtoj që përpara ca vitesh këtu në kombinat, DJ një mullar i madh me plera dhe ne nuk bënim dot takime të tilla se vinte ajo reja veshullore e verdh mbi kombinat dhe pastaj në të gjithë Tiranën, një gjë komplet kancerogjene dhe e papar. Nëse dikush ka probleme me drejtsinë për mënyrën se si janë bërë procedurat, secili të mbaj përgjegjësinë vet dhe kush ka haraçe për të larë për para drejtësisë të shkojnë në kokrët burgut. Por që sot Tirana nuk djeg më plera, jo vetëm në Shar, po edhe në Fushkruj ku digjeshin plerat e gëlqerës dhe kombinati ishte zona e parë duke qenë se vjen nga jugu i Tiranës, dhe dy rreth veshullore të plerave takoshin kombinat, sot ajo na duket si një prallë nga e kaluara. Un fatkeqësisht humbëm një koleg edhe një njerëz me shumë reputacion përpara pak ditësh dhe kur kujtoj se si ishin varrezat në kombinat, kur varroseshin njerëzit në kombinat, larg qoft sa më largët ajo ditë për ju dhe për dashurit tuaj, po hapi rruga se nuk kishte vend varrimi, ndërtoheshin shtëpi brenda në varreza. Kur ti mendon që ka ekzistuar një bashki ose ka ekzistuar një qeveri që jo vetëm që digjte plerat, po ke vendi ku digjeshin plerat ishte edhe përcjellja e fundit komplet jo dinjitoze, ti mendon që ishim një vend i botës tretë. Sot jemi në një situatë dita me natën. Sot, nga momenti i parë, kur dikush lind, merr çekun e bebes nga qeveria, merr shportën e bebes,
nga bashkia, shkon në një çerdhe dhe në një kopsht, ku në kombinat kemi çerdhe dhe kopshtet, ndoshta ndër më të mirat, sot në qytetin e Tiranës, kur i kujtoj ditët e para në punë, çerdhe dhe kopshtet e kombinatit, jo vetëm që ishin disfunksionale dhe vetëm 1/3 e kapacitetit ishte mbushur, se shumica e prindërve thoshin më mirë ta mbaj gjyshet e gjysha se sa të torturojnë fëmijët, lëpije ajo ngjyra jeshile e ujrave të zeza që kishte dalë nga të gjithë tubacionet, dhe ti thua si mund të rritet një fëmijë ndërkohë që muri është veshur me myk. Sot jemi në një situatë ku nga 1/3 jemi në një raport ku aplikojnë 10 veta për një vend aq të pëlqyeshëm në anë bërë çerdhe dhe kopshtet publike. Kur erdhëm në kombinat atëre, kjo shkolla s'ekzistonte fare. Ishte një shkollë totalisht e rënuar. A nuk diskutoi fare që të kishte një sallë auditori si ky. Sallë auditori si ky s'kishte as teatri operas. Sot kemi Kilazgush Paradeci, kemi Ketonin Harapi tek liceu, kemi tek Servete Maçi që është tek rruga e Dibrës. Pra praktikisht jo vetëm shkolla deri në orën 1:30 shfrytëzon, po gjithë komuniteti. Ky sotmi nuk është një takim me 19-vjeçares. Tu bëhet një takim me studentët dhe gjimnazistët në një shkollë që këtë hapësirë ja ka kthyer komunitetit më njëherë sapo mbaron mësimi. Dhe kur erdha në bashki, toka ku është sot Beti Muço ishte dhënë për pallat. Kryetari i bashkisë kishte kaluar PDV1, PDV2-shin, kush e njeh gjuhën e arkitekturës e di që janë planet përpara se të jepet leja e ndërtimit. Dhe u desht insistonin dhe thonin si mund t'jepet e vetmja zonë që na ka ngelur pa shfrytzuar në kombinat, t'jepet për pallat, ndërkohë që ne kemi klasat me dy turne. Dhe unë besoj që nëse ne shikojmë çdo stacion të jetës njeriut në këtë qytet sot, pra nga lindja si thash, çerdhja, kopshti, shkolla, pastaj jeta universitare, erdhëm në Tiranë dhe nuk ishte kartë studenti, dhe secili ai the fajin dikujt tjetër. Ndërkohë që ne vendosëm bashkinë e Tiranës, ne nuk jemi tipa që i hedhin fajin dikujt tjetër, nëse nuk e bën as ministria, as rektoratet që duan pavarësi dhe nuk prodhojnë dot një copë plastike që mund të përdoret edhe për abonen falas që kemi sot, edhe për discountin në konvikte, edhe për 1607 e ca shërbime që jepen edhe në kinkaleri, edhe në menca, edhe në dyqanet ndryshme, supermarkete, për të pasur discount, thash, do ta bëjmë ne. Edhe pse nuk na takon ne me ligj. Dhe unë besoj që ne kemi treguar që edhe ke mosha studentore, pastaj për ata që marrin një kredi butë, që marrin shtëpinë e parë, sigurisht kreditë buta nuk ishin shumë atraktive para ca vitesh, se inflacioni ishte shumë i ulët. Tani që inflacioni i luftës ka shkuar 8-9%, do thotë që janë rritur dhe normat e interesit për kredin, kush ka marr kredi butë ja shef interesin sepse e paguan bashkia pjesën e interesit, i paguan vetëm principalin. Dhe pyetja që un kam është, nëse në çdo stacion, pra nga bebe deri tek stacioni i fundit në Sharr edhe në Tufin, ka përmirësime, do thotë që kjo është skuadra që çfarë thotë e bën dhe sigurisht që ka ambicie të bëjë edhe më shumë, që duam të bëjmë më shumë. Dhe nëse në rastin tënd si votuese për herë të parë, do t'i marrësh gjitha stacionet me radhë dhe do pyetësh palën tjetër, pse nuk e dhan 4 vjet çekun e bebes? Pse çerdhet dhe kopshtet e Tiranës ishin komplet të degraduara, ku s'kishte as mbushje të kapacitetit dhe ku fëmijët hanin vetëm patatina dhe pije me gaz? Si ka mundësi që kreditë buta i merrnin vetëm deputetët dhe drejtorët e rëndësishëm të shtetit? Si ka mundësi që suprodhu kur karta e studentit? Nuk jam duke thënë që Shqipëria është perfekte dhe Tirana është perfekte. Padyshim Tirana është pjesa më progresiste, se është pjesa më e madhe e banorëve, po dhe të ekonomisë së vendit. Thjesht jam duke thënë që një njeri i përgjeshëm, përveç se të pyesi çfarë partie ka pas gjyshi dhe gjyshja, duhet mendoj vet dhe duhet thot cila është një skuadër që i bashkon njerëzit dhe që beson ke puna dhe cila është një skuadër që i përçan njerëzit dhe mbjell dyshime për çdo gjë. Sot jemi në një situatë këtu në kombinat ku ne jemi vonuar shumë me 22 gjyqe për çështjen e lagjes së re të ndërtimit mbas tërmetit. Dhe sigurisht strategjia e tyre partive të opozitës ishin këtu të mbjellim dyshim, t'i çojmë njerëzit në gjykatë që të mos bëhen kurse, po u bën ato do duket Lali Eri dhe Edi Rama mirë. Ndërkohë që po u bën ato thjesht do futen njerëzit në përshtëpi. Dhe ajo që na ndodhi është që ne harxuam 3 vjet vetëm duke shkuar në gjykatë. Pra, liderët politikës, i dini vet kush janë. I kanë shtëpi detyre në gjithë lalësit, nuk jetojnë në kombinat. Në kombinat vinë vetëm për të përdorur njerëzit si sallat politike.
vin mbjellin helmin e tyre, mbjellin përçarjen, ju fusin ankthin, i çojnë nëpër dyert e gjykatës që të bllokohet bashkia dhe mbasi kanë mbaruar kthehen prapë në gjitlalzit. Të nesërm bën një ditë gjë. Çojnë gjitlalzit, vjen shërbëtore ju sjell kafën, vin këtu në Tiranë vetëm për të mbjellur sherr edhe për të përçar njerëzit, pastaj kthehen prapë aty. Dhe un kam një pyetje gjithmonë dhe them, cila është partia më e rëndësishme sot në Shqipëri? Familja jote është partia më e rëndësishme. Partitë tjera shkojnë vjen. Dhe pyetja, nëse besnikëria jote si person, Gjensila, besnikëria jote numër 1 është ndaj familjes tënde, ndaj mbiemrit tënd, ndaj prindërve tu, gjyshërve tu, rrethit tënd familjar, atëherë pyetja më e rëndësishme është kush i mban premtimet që familja ime të jetojë më mirë. Dhe po të gjesh atë përgjigje, do gjesh dhe përgjigje për votën. Yes. Unë jam Artensi, jam nxënës i gjimnazit Muslim Keta dhe jo më larg se sot më desh të jepja një propozim tek mësuesja e kimisë në shkollë. Siç folët dhe ju, ne duhet jemi shumë të vetëdijshëm për shëndetin ton fizik, mendor, të gjitha dhe gjithashtu në Tiranë ne kemi parë që infrastruktura nuk mungon. Kam vënë re këto muajt e fundit që janë vendosur shumë ekrane, sidomos tek pallati Meshigjeta, tek kryqëzimi 21-shit, edhe më rrotull, dhe po mendoja për projektin e kimis të përdorja një nga këto ekrane për të sensibilizuar komunitetin në lidhje me trupin e njeriut, që ishte tema e projektit. A mundet që bashkia të na japi këtë mundësi? Ajo është me kollajta. Ajo është më e kollajta. Sigurisht që viti i sportit na jep një mundësi të jashtëzakonshme për të angazhuar. Edhe unë do të doja t'ju ftoja të gjithë të angazhoheshit. Nuk po ju them që do bëni të gjithë si Xhaka dhe do bëni ato super gola, super ndeshje apo si Shaqiri, as nuk po them që do luani me kombëtaren. Gjasat janë që për 1000 veta që merren me sport, një le të themi përfundon si sportist elitar. Por ajo që po them është që ne si shoqëri duhet të kultivojmë kulturën sportive. Spari për qenë më të shëndetshëm. Edhe kur më thon njerëzit që je obsesuar me këto këndet e lodrave, kur filluam këndin e parë të lodrave në Tiranë, tek liçeni, nuk e di ja mban mend se diçka moshë ka qenë atëherë para 7 vitesh, po me president republike, me pistoleta, me deputet, jo po tiske për ta ndërtuar. Dhe kishte shumë nga ata këshilltarët e mi që më thoshën, "Olali, ne po bëjmë gjithë këtë punë, ja vlen gjithë ky sherr për një kënd lodrash për kalamajt?" Dhe përgjigja ime ishte absolutisht ja vlen. Se nëse ne fillojmë të dorëzohemi nga çdo betejë dhe nëse ne i trajtojmë kalamajt si një gjë pa rëndësi, se nuk votojnë, se nuk paguajnë taksa, do thotë që ne po mendojmë vetëm për zgjedhjet e ardhshme, nuk po mendojmë për gjeneratën e ardhshme. Dhe insistimi im ka qenë jo, ne do ta bëjmë këtë betejë për gjeneratën e ardhshme, se nëse ne do dorëzohemi për një kënd lodrash, pastaj do dorëzohemi për një shkollë, pastaj do dorëzohemi për Astirin, pastaj do dorëzohemi për Unazën, pastaj për pazarin, pastaj për sheshin Skënderbej, pastaj për Kalan, pastaj për teatrin, pastaj për gjithë Unazën e Madhe, pastaj për lagjin kombinat. Pra, në momentin që një njeri nuk ka bindje të forta dhe dorëzohet nga çdo betejë, nga çdo lloj histeriku me pistolete, me lloj-lloj fjalori rrugëçrish që të intimidon, atëherë i bie që ne semi për këtë punë. Dhe unë besoj që një njeri, ju që jeni drejtues gjimnazit tuaj, duhet të ndani çfarë përfaqëson një minorancë e zhurmshme, nga çfarë përfaqëson një shumicë e heshtur, që mund të jetë vërtet e heshtur, por që ka peshën morale. Dhe unë besoj që në punën tënde, jam i sigurt që edhe kur ke dhënë propozimin klas, ka qenë një nonjoni që ban nga fundi që tha, "U bof tyra këtij me propozimin, do bëj këtu nëpër ekran." Po po spatë guxim dhe t'ia kërkosh kryetarit të bashkisë, si do e provosh që mund t'ia dalësh? Kështu që përgjigja ime për ty është po, patjetër. Jo vetëm që ti të realizosh projektin tënd, po që dhe ai ciniku të klasat kuptoj që po, kush merr kuraj dhe ka guxim, ecën përpara. Kush komenton punën e tjerëve, ndoshta do rrit tërë jetën duke komentuar dynjan, po nuk do jetë dikush që do sjellë ndryshime, sepse ndryshimi i sjellin njerëzit që kanë kurajo, marrin mikrofonin dhe thonë, "O kryetar, mua duhet ky kontribut nga ty, se idetë të tjera i kam vet." Kështu që kjo është një ftesë për gjithë. Dhe ftesa ime për secilin prej jush është, mendoni pak, kush bën gol në fush? Ai që rrin në tribun dhe që thot si gjuhet topi,
apo ai që zbret në fush dhe e prek topin. Dhe unë besoj që në çdo fush të jetës, në çdo arenë është kështu. Ndryshimet nuk i sjellin njerëzit që merren me lafë. Lapaqenët edhe këta që komentojnë, u bëre ti, u bë kjo, u bë ai, s'ka ndryshuar asnjë gjë në botë. Kush del në arenë, kush zbret në ring, kush grushton, ka gjasa të sjellë një ndryshim. Kush rritet dhe merret me lafe, gjasat i ka zero presi hiç. Kështu që në këtë sens të uroj shumë sukses edhe mezi pres ta realizojmë atë projekt. Përshëndetje. Unë jam Arena Goxhari, maturante në gjimnazin Myslim Keta. Pyetja ime për ju është çfarë do të bëni ju në mandatin e ardhshëm dhe çfarë planesh keni ju për Tiranën? Kemi disa ide për mandatin e ardhshëm. E para punës sepse si thoshin ato mama tona që edhe kur pastron një shtëpi me një leck, sa më shumë plura merr, aq më shumë zbulon që ka plura të tjerë për të marrë. Po disa nga idet që janë ose në proces realizimi ose që duam të sillim mandatin e ardhshëm, e para që ka shumë interes për ju dhe për grup moshën tuaj, sidomos të moshës gjimnazit, është piramida. Piramida unë besoj që do të jetë gjëja më e bukur që ka ndodhur Tiranës, jo si infrastrukturë dhe jo si vend për selfie për Instagram, po si shkolla më serioze për teknologjinë e informacionit. Është ajo që thash kur po merja krahasim punën time me edhe të Petros. Ne jemi ndarë këtu jo me të majtë me të djathtë, të jem shumë i sinqertë, se nuk është se po flasim për ideologji dhe o burat flasim për rishpërndarje taksash. Ne në fakt jemi ndarë e ardhmja me të kaluarën. Pra o do e mbajmë kokën mbrapa të merremi me komunizmin, e me sigurimin, e me fuksat, e me spionat, e budalliqet e atyre të lalëzit, ose ne do flasim për blockchain, do flasim për metaverse, do flasim për kripto, do flasim për inteligjencë artificiale, pra do flasim për të ardhmen. Punët e të ardhmes i kemi konceptuar në një shkollë që unë besoj do jetë më e madhja në Ballkan, edhe sot qendratum është më e madhja në Ballkan, por ne praktikisht do të kalojmë nga 1000 nxënës në 5000 nxënës në muaj. Kur ju e dini që unë e dua shumë Tiranën dhe jam fanatik për gjithë gjërat e Tiranës, edhe për sheshin, edhe për pazarin, edhe për liçenin, për të gjitha. Edhe sepse edhe më takon si detyrë që të jem fan si numër 1 i punëve që ne bëjmë. Por, kur erdi presidenti Gjerman, Steinmeier, tha, shumë mira këto, po unë vetëm një ditë kam, si shof do të gjitha. Dua tha të shof Lufthansën. Lufthansa në Tiranë punëson 500 kodus, të cilat marrin rroga si në Gjermani, duke jetuar me kostot e Shqipërisë. Dhe përveç pilotit që është në avion dhe stewardesës që shërben në bord, çdo gjë tjetër, duke filluar nga orari i fluturimeve, deri te cila skuadër është me cilin fluturim, deri kur i ka ardhur koha që të servisohet një avion dhe t'i bëhet një kontrol teknik, deri te ku vin pjesët teknike, logjistika dhe kargo, bëhen në Tiranë, nga çuna dhe goca të këtij qyteti, që kanë kuptuar që nuk jemi më kombi që do bëjmë tekstile dhe këpucë, siç bënin prindrit tan, që na kanë rritur me shumë sakrifica, por nuk janë këto punët e të ardhmes. Do dali gjithmonë dikush në Bangladesh edhe në Indi që do i bëj tekstilin dhe këpucët më lirë se sa ne, madje do dali një njeri në Bangladesh dhe Indi që do mësoj dhe italisht më mirë se ne. Kështu që call centra, tekstili, fasonët nuk janë punët e të ardhmes. Ndaj do unë besoj që piramida është projekti kryesor që duat me ta realizoj vitin tjetër dhe ne nëse kthehemi në një qytet që shkon nga 1000 në 5000 nxënës që çdo muaj marrin kurse të tilla, ne padyshim do jemi Tel Avivi i Ballkanit në kohë shumë të shkurtër. Kur mendoj për infrastrukturën, ne kemi ecur shumë mirë me gjimnazet. Pra, po të shikosh sot Sami Frashën ose disa nga shkollat që kemi bërë në periferi tek Fresku, shkollat që duam të fillojmë tani tek Astiri, unë besoj që tek pjesa 9-vjeçarës gjimnazit, Çer dhe Kopsht, 9-vjeçara gjimnaz, ne ja kemi dalë me shumë sukses. Por unë besoj që du të bëjmë akoma më shumë për studentët. Një kampus shumë i mirë dhe që do shërbej si model, është kampus i Universitetit Bujësor të Tiranës. 8 godinat aty, nëse nuk ju ka rënë rasti, qoftë edhe për qeft, ja vlen të bëni një xhiro të vogël, nuk dallon fare nga një kampus në Europën Perëndimore. Por nuk mjafton, sepse kampusi më i madh është qytetin studenti tek rrugë Elbasanit. Kështu që ne duam që në mandatin e tretë të përfundojmë dhe kampusin aty dhe të sigurohemi që Tirana jo vetëm është kryeqyteti i rinisë, jo vetëm kryeqyteti më i ri gjithashtu në Europë, po edhe kryeqyteti me infrastrukturën më të rëndë më moderne për studentët. Gjëja e tretë që duam të bëjmë është kemi mbaruar me, duke qenë se është dhe këtu afër, njësia 6000 sim 5 dhe Farkën dhe Selitën, kemi mbaruar me kopshin zoologjik, na duhet të vazhdojmë me kopshin botanik.
kush prej jush do vazhdoj të studioj shkencat e natyrës, na duhet që jo vetëm të bëni shkencëtar të mirë, po dhe qytetar të mirë. Momentalisht ne kemi një situatë ku jemi prapë në gjyq. Pra si që ishim në gjyq këtu me 22 gjyqe, jemi në gjyq me shkencat e natyrës. Është një grup seksioni, një parti opozitare, aty që insiston të mos investohet te kopshi botanik. Kopshi botanik sot është një hapësirë e cila prodhon lek vetëm nga fotot e nuseve që shkojnë të bëjnë photoshoot, pra të bëjnë një servis fotografik. Tani, është sa për qeshur, është dhe për qarë. Pra, ne treguam çfarë bëmë me kopshin zoologjik, si u pastrua gjithë ajo kënet, dhe sot kemi 20.000 vizitorë në javë, kryesisht fëmijë, pra shkryuar dhe një hapësirë tjetër për të Vegjlit, dhe ndërkohë kopshi botanik, vetëm sepse një zyrtar i partisë aty i ka fut bubat gjithë atyre që jo po këta do bëjnë gjëra, ne duam që ta kthejmë atë në një hapësirë, patjetër që ta shijojë qyteti, patjetër që dhe universiteti të ketë hapësirën e vet të bëjë eksperimente, po sot nuk ndodh asnjë rast tjetra. Sot i vetmi njerëz që fiton te kopshi botanik është roja mazdite që me 5000 lekë lënuset bëjnë foto, po kjo s'mund lejohet në qytet që është qyteti Europian i Rinisë, sepse më duket që është një fyerje për inteligjencën e secilit prej nesh. Po është gjithashtu një abuzim e një hapësirë publike që fare mirë mund ta gëzojë edhe qyteti, mund ta gëzojë edhe universiteti. Në mandatin e tretë ne duam të përfundojmë UNAZ-ën e Tiranës. Tani, të gjithë jeni këtu, jeni vërtet të rinj, po jo aq të rinj sa mos mbani mend sherrët që patëm ke Astiri. Diq goma, gishtat përpjet, hip mbi bordura, bloko rrugën, rrifu me policinë. Ja më ku jemi sot, u bë Astiri. S'ndodhe një dramë madhe. Njerëzit që i kishin ndërtuar pa leje, tek gjurma e rrugës, morën paratë që të blinin shtëpi diku tjetër, ndërkohë që për gjithë ne të tjerët u lirua rruga. Sot është 2-3 fishuar vlera një apartamenti buzë autostradës. Pse? Po së shumë kollaj më futesh në autostradë, o shkon Durrës, o shkon këtej në drejtim të Elbasanit, pra o nga Juglindja, o nga Perëndimi dhe ke akses në të gjitha autostradat e vendit. Sot krejt papritur është bërë vend plumësh. Nga një vend që ishte kthyer në një xhep edhe në një ligatin. Dhe ju më thoni, pa më mirë më kryetar se Renzi ka që u bë. Po mi më dakord, u bë. Po, le të supozojmë që ju jeni 18 vjeç. Mosha mesatare këtu. Në qofë se jeni vit fundit gjimnaz. Po 3 vjet, janë një e gjashta jetës. Do më thonë, realisht do jetojmë si dinozaur nga 1500 vjet, që 3 vjet këtu, 3 vjet e këndilodrave, 13 vjet e ksheshi Skënderbej. Po jeta ka që është. Kështu që insistimi im për mandatin e tretë është që ne nuk presim më. Në moment që dikush merr paratë, jo me parti e me gishta e me lloj-lloj sherrësh politike, po të bëj çfarë të doj, qyteti ka nevojë zhvillohet dhe ne nuk mund të na marrë edhe 30 vjet tjera gjysma tjetër UNAZ-s. Gjysma tjetër UNAZ-s do mbarojmë mandatin tjetër që Tirana të marrë frymë dhe kush ka nevojë të qarkulloj, ti bjerë UNAZ-s dhe të ecim më shpejt dhe s'ka nevojë të futet ke rruga Kavajës, te rruga Kombinatit, te rruga Kinostudios apo të takoj Skënderbeun sa herë që duhet marrë drejtimin për të shkuar në një vend tjetër të Tiranës. Dhe në finale, një nga gjërat që duam të bëjmë, duke qenë se jemi në Kombinat, ju jeni shumë të rinj dhe s'duhet mendoni për gjëra të tilla, po detyrohem të përgjigjem. Ne sot kemi një popullsi në Tiranë ku sa njerëz kemi gjallë, kemi edhe njerëz që kanë ndruar jetë. Dhe ne vazhdojmë akoma i ngjitemi maleve dhe kodrave në sharr dhe në tufin, ndërkohë që unë besoj që siç kemi rregulluar çdo stacion të jetës njeriu, edhe stacioni final duhet të jetë dinjitos. Unë kam babain tim në sharr, disa mund të kenë gjyshër dhe të afërm, po ne duam që në mandatin e tretë kemi edhe dy vende dinjitoze për atë që quhet preja e fundit e njeriu. Kemi gjetur një hapësirë në Farë, kemi gjetur një hapësirë tjetër në Vaçar. Sepse unë besoj që një qytet i mirë nuk është vetëm qyteti i gjallëve, por është dhe qyteti atyre që kanë kontribuar, që ndoshta sot janë më, po që meritojnë gjithashtu hapësira dinjitoze. Dhe ajo që duam të bëjmë në mandatin e tretë është që të kemi, siç kemi një varrez në Veri dhe në Jug, kemi edhe një në Lindje dhe në Perëndim, do të hapim muajin tjetër terminalin lindor, që është tek rreth rrotullimi i Tegut, dhe ndërkohë do fillojmë punimet tek terminali perëndimor, që është tek Thesa e Kamzës, edhe aty 7 vite me gjyqe, dhe besoj që qershia mbi tort do tjetë ajo që ne do të fillojmë që këtë muaj, diku nga data 21-22, të hapja themeleve të teatrit ri kombëtar, sepse unë besoj që në një qytet, si që është ky një ambient komod, ku s'ka ardhur njëri me batanie me vete në mes të dhjetorë, për kundrazi, ti që bërë pytin një me t-shirt, do të thotë që
s'kemi nevojë të vuajmë siç kanë vujt prindrit tan, e pas kemi në dorë vet që të kemi një hapësirë dinjitoze. Do un besoj që kur të mbaroj teatri kombëtar që ne duam ta fillojmë përpara festave, do të jetë ndoshta teatri më i bukur kombëtar në të gjithë rajonin tonë. Okej. Okay. Kemi edhe një pyetje të fundit? Po. Përshëndetje. Mos besoni që ajo ishte me t-shirt se i tha shumë për pyetjen. Se u kthyen gjithë kur e pa. Përshëndetje, unë jam Entela Çota dhe vim nga gjimnazia Myslim Keta. Atëherë, duke qenë se kombinati është pak larg nga qendra e Tiranës, mendoj se krijimi një hapësire rinore për të zhvilluar aktivitete të ndryshme rinore, pa pasur mundësinë që ne të lëvizim nga zona jon, do ishte një ide e mirë. Faleminderit. Kjo absolutisht drejt. Kjo absolutisht drejt. Ne në fakt jemi sot duke ndërtuar qendrën rinore në Petrel, pikërisht për dhënë këtë shembull, që nuk ka nevojë çdo njeri të vijë në sheshin Skënderbej dhe të kemi të gjitha aktivitetet të koncentruara aty, sepse jo vetëm strapacimi, po vetëm harxhimi i kohës është kompleti padobishëm. Tani, propozimi që kishim sot, ishim aty me Matildën edhe me dy kryetarët tek lagja e re, ne të gjitha hapësirat, kati parë, kati dytë, i kemi publike. Kjo do thotë dhe janë të gjitha me tavanet larta, si që është kjo sallë ku jemi këtu sot. Kjo do thotë që për një qendër rinore, për bibliotekë, për një vend takim për organizatat, pra le themi qendër komunitare, ne kemi një pafundësi hapësirash. Kështu që nëse ju doni të krijoni një përfaqësi, edhe mund të shkoni bashkë me Denadën edhe me Erindin apo me kolegët e tjerë për të parë çfarë ambient kemi aty, ajo mund të jetë një hapësirë fantastike. Për shembull, fjala vjen qendrën ten që ne kemi tek Myslymshyri, aty ne bëjmë edhe kurse kitare, dhe kurse piano, dhe kurse kërcimi. Kjo do thotë që siç përdorim palestrat fillt sa po mbaron mësimi, ne mund ta përdorim atë për lloj-lloj funksionesh. Një nga propozimet që ne kemi bërë është që shumë prej bibliotekave nuk ka nevojë të jenë vetëm bibliotekë në stilin e vjetër. Sot shumica njerëzve lexojnë në mënyrë digjitale, por biblioteka mund të funksionojë në mëngjes për pensionistët, pra për gjyshrit tanë që pinë kafe dhe lexojnë gazetat, me që ruajnë traditën e leximit gazetës fizike në letër. Gjatë ditës mund përdoret nga shkollat ndryshme për aktivitete jashtëshkollore, kur vinë dhe bëjnë një ekskursion apo bëjnë një projekt të shkollave të atij komuniteti. Dhe ndërkohë mbas dite kemi parë që biblioteka është përdorur edhe nga një administrator pallati, që ka mbledh asamblen e pallatit për të diskutuar nëse do bëjnë veshje me kapot ose nëse do bëjnë një ashensor tek pallatet e vjetra. Pra, sot në një qytet që i ka vajtur aq shumë, i shtritur aq shumë vlera e pronës, që është gjë e mirë në fakt, nuk e kemi luksin të lëmë asnjë pronë bosh. Kështu që në konceptin e Marko Kazamontit, për lagjen e re, të gjithë katet e para janë për përdorim të komunitetit. Sigurisht, a do ketë nevojë për një kafe, për një farmaci që ne mund t'i japim qira? Patjetër. Po kemi aq shumë hapësirë dhe mirë do ishte që bashkë me presidentin bëni një inspektim vetëm për të kuptuar pak se çfarë po ndodh aty, se ndonjëherë nga televizori nuk kuptohet sa i madh është si projekt dhe sa kantiere janë hapur në mënyrë simultane. Dhe në momentin që identifikoni një hapësirë, do ishte ideale që mos ta bëjmë ne propozimin për çfarë ndodh aty. Na sillni ju propozimin. Pra nëse le themi prirjet më të mëdha janë artistike, ta fokusojmë aty. Po nëse ju thoni të hapim një deg të tumos për kombinatin, që mos shkojmë gjithë ke piramida, fare mirë mund të bëjmë atë. Do ishte më mirë ta bëni ty këtë propozim, pra ne t'ju japim hapësirën ju ta sillni propozimet, se gjasat janë, po e bëtë propozimin ju dhe do ta përdorni më shumë. Po e bëm propozimin ne, do jetë një hapësirë aty që sa më thon që e bëm, po kur nuk do ketë atë energjinë fantastike që vjen kur ju bëni pronar të ideve që keni. Pyetja fundit. Kemi dy pyetje. Okej. Okay. Shoku ynë me t-shirt. A, se pash. Dhe pastaj do t'i japësh shoqes mbrapa. Po. Rainer Bakiu nga shkolla Myslim Keta, nga që ju folët shumë për Tiranë që do bëhet kryeqyteti i sporteve. Pyetja ime ishte, a kam filluar që tani përgatitjet? Faleminderit. Të falenderoj për pyetjen. Jepi atë shoqes që ke mbrapa, ti marrim të dy pyetjet për një herë dhe pastaj Përshëndetje, unë jam një nxënës e shkollës Myslim Keta. Pyetja ime për ju është për rikonstruktimin e shkollës tonë, pasi e dim që palestra nuk është në një gjendje të mirë, por gjithashtu dhe një laborator dhe sistemin e ngrohjes. Okay. Faleminderit. Super. Kjo kishim përpara. Po. E kalojmë tek Mikesha jon këtu përpara?
Atëherë, faleminderit. Quhem Esma Bulku dhe jam maturante në Gjimnazin Muslim Keta. Duke qenë se gjithë jemi mbledhur këtu për të përcjell zërin e rinisë kombinatit të ju, ne gjithashtu kemi dhe një kërkesë që do të donim shumë që të kishim shtim të investimeve për ndriçim të zonës, në mënyrë që të ndiheshim akoma dhe më të sigurt. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ti marrin pyetjet me radhë. Pyetja e parë ka të bëjë me aktivitetet sportive. Disa aktivitete sportive ne tashmë kemi futur në një rutinë. Fjala vjen. Ne dim gjithmonë që javën e 3 të tetorit ndodh maratona e Tiranës. Po je tipi maratonës, fillosh stërvitjen tani sepse e dim që ndon tetor. Siç e dim për shembull që në maj bëjmë triathlonën tek liçeni i Farkës sepse duam ta promovojmë atë si hapësirë. Por ajo që është më e rëndësishme nuk është ajo që do bëjmë ne. Ajo që është më e rëndësishme është çfarë do bëni ju. Pra fjala vjen. Është komplet në dorën tuaj që të na sjellni një propozim dhe thoni të gjithë rindë kombinatit duam të bëjmë një kampionat. Mund të jetë shau, mund të jetë taekwondo, mund të jetë judo, mund të jetë tenis, mund të jetë pingpong, mund të jetë volejboll, basketboll, kalçeto, çfarë doni ju. Kështu që mënyra se si ne duam ta trajtojmë, edhe besoj Muzaka, e njihni Gjergj Muzakun apo jo? Ka luajtur me një ekip të lodhur Paris Saint-Germain, nuk e di e keni dëgjuar ndonjëherë. Por sigurisht që famën e ka mbritur u ka luajtur me një ekip shumë më të njohur se sa Paris Saint-Germain, që është Tirana, kështu që. Aty ke Paris Saint-Germain stavari njëri. Dhe duke qenë se Gjergj është drejtori i sporteve në bashki, ne duam që të ndihmojmë ata që duan të organizojnë vetë gjëra. Pra për ne është shumë kollaj që me një fishkëllim të bëjmë një turnament basketbolli apo volejbolli. Po ajo që ne na intereson është ju vetë në nivel shkollash të keni disa organizime dhe të bëni mikpritës të eventeve të tilla. Kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë, një gjë që mësuam nga këto rekonstruksionet e shkollave, duke qenë se hapëm shumë kantiere, nga 40 e nga 30 edhe tani kemi 30 kantiere të tjera. Pra Musine Kukalare është një kantier, Emindurak është një kantier, 26 nëntori është një kantier, shkolla Gjuve Tuja Simvoksh është një kantier sepse janë faza e dytë e rekonstruksioneve. Është që mos hapim më kantiere ndimër sepse realisht çatra filloset i gjithë orari i nxënësve. Kështu që ne ndërhyrjen tek Myslymketa do ta bëjmë pasi të mbaroj ky vit dhe të shfrytëzojmë kohën e verës. Erindi është gjithashtu kolegu im që ndjek shkollat, sepse kuptuam që më mirë të ngjeshemi vetë gjatë verës, të punojmë me intensitet, po të mos pritet le themi regjimi juaj dhe orari juaj. Kështu që ndërhyrjen do ta bëjmë sapo ju të keni mbaruar shkollën, që ne pastaj të punojmë lirshëm derisa të riktheheni prapë në mes shtatorit. Dhe e fundit në fakt ka shumë lidhje me pyetjen e parë. Duket si një pyetje komplet e thjeshtë dhe naive, por është një nga pyetjet më të rëndësishme, çështja e ndriçimit. Shumë njerëz ndoshta nuk e dinë, po statistikisht me Eurostatin, Tirana është një nga kryeqytetet më të sigurta sot në Europë. Dhe nuk vjen sepse është e mbushur me policë edhe me fenelina, apo se janë njerëz duke patrulluar tërkohën. Kryesisht vjen prej pastrimit dhe ndriçimit. Një nga autorët, kush do të studiojë urbanistikë ose arkitekturë, po një nga autorët më të famshme të urbanistikës quhet Jane Jacobs, që ka qenë një nga aktivistet kryesore të transformimit të New Yorkut. Edhe ndërkohë që kryetari i bashkisë thoshte ta mbushim New Yorkun me polica cep-em-cep, që vetëm arrestojnë njerëz dhe tregojnë që kanë fenelina dhe uniforma dhe armë këto, ajo në fakt kishte një tjetër qasje. Ajo thoshte një qytet që është i pastër, dhe një qytet që është i ndriçuar nuk lë hapësirë për krim, dhe një qytet që ka jetë. Ajo thoshte eyes on the street, sy në rrugë. Pra një qytet që jeton 24 orë. Imagjinoni një gjyshe poshtë pallatit në kombinat. I shpëton dot një njerëz që ka vjedh televizor se e para ajo është kamera dhe polici më i fortë që thotë zoku ku po i ndihmon ato televizorin. Pra ajo që Jane Jacobs thoshte më shumë se sa policia dhe forcat armatosura, sigurin ta sjell jeta 24 orë, pra komuniteti që është gjithkohon ose në kafe ose me fëmijët duke lozur ose duke bërë një qendër ose duke lozur domino gjyshrit, garanton më shumë siguri se sa mbushja e qytetit me uniforma dhe me fenelina. Kështu që ke absolutisht drejtë, edhe këtu dua ta mbyll tek pyetja e parë. Një nga gjërat për të cilët jam shumë krenar është që Tirana është shumë e pastër sot, s'është perfekt, se secili duhet të punojë me mentalitetin që mos të hedhim, mos të konsumojmë, po prap dita me natën dhe shumë e ndriçuar. Dhe ke drejtë, ne kemi kaluar nga një Tiranë që e gjetëm 30% ndriçuar në Tiranë që e kemi sot 92% të ndriçuar, po duhet ta çojmë 100%. Pra duhet ta çojmë edhe tek rrugica e fundit që ndoshta kanë mbetur pa ndriçim, sidomos në zonat
le themi të periferisë Tiranës, Kombinati, Fresku, Liçeni i That, Treshi, Instituti Bujqësor Kodër Kamza. Dhe pavarësisht se duket si një nga pyetjet më të thjeshta, është në fakt thelbi i asaj që ka bërë qytetin sot më të sigurt edhe më të banueshëm, që ka të bëjë me ndriçimin. Kështu që ju lutem merrni shnim, se dua që kur të vim herën tjetër të jetë e ndriçuar edhe rrugica më e fundit e kombinatit. Grupi, dua të rini aty ku jeni, se do ta bëj unë një selfie nga këtu, që ta kemi kujtim gjithë, se do jetë pa mundur që ta komi gjithë fizikisht, po në finale dua t'ju them diçka që shumë e rëndësishme. Dy gjëra të rëndësishme. E para është një falenderim për gjithë dashurinë, për gjithë mikpritjen, për gjithë entuziazmin, edhe për solidaritetin që keni treguar me njëri tjetrin. Këto kanë qenë vite... Këto kanë qenë vite shumë të bukura për Tiranë, sidomos ky vit ku ishim kryeqyteti evropian i rinisë, kemi pasur një pafundësi vullnetarësh nga kombinati vlerësoi jashtë mase. Kur dikush bëhet vullnetar, nuk e marr për të mirëqen dhe nuk e trajtoj me gallat, sepse kur dikush të jep 1 orë, 2 orë, ka dhënë një copë të jetës vet, se jeta me orë dhe me komatet. Kështu që për ato copëzat e jetës suaj që na keni dedikuar në këtë vit që ishim vit i rinisë, apo vitin tjetër të sportit, unë ju falenderoj me gjithë zemër, ju jam shumë mirënjohës. Por, në finale kam edhe një sfidë për ju. Sa kanë qenë vitet më të bukura, viti i rinisë, tani viti i sportit, kanë qenë dhe vitet më të vështira. Ju kujtoj që ishte viti i tërmetit, viti i pandemisë, gjithë kjo inflacion, ndoshta nuk e ndjeni ju, po prindrit tuaj që bëjnë pazarin, e ndjenin për ditë. Që çfarë do të thotë që një dramë që ndodh diku tjetër, siç është lufta Rusi-Ukrainë, ndikon të gjithë bursat, duke filluar nga vaj për makina deri ke vaj lule diellit për gatim. Kjo do të thotë që sidomos këtu në kombinat ka dhe shumë nevoja. Ka dhe shumë njerëz nevojtar, ka dhe shumë njerëz me ndihmë ekonomike, ka dhe shumë njerëz me aftësi të kufizuar, ka dhe shumë gjyshër dhe gjyshe të vetmuar sa mund të kenë fëmijët në migracion. Ka dhe shumë gratë veja ose burat veja që mund të kenë humbur një nga partneret e tyre, do thotë që kombinati ka shumë nevoja. Dhe një nga gjërat që të kërkoj, duke filluar nga presidenti i parë, deri tek secili për jush është, ndoshta unë, Petro, Matilda, kolegët e mi të partisë, ndoshta nuk i din të gjitha rastet. Po ju e dini kush ke pallati juaj ka një nevojë. Ju e dini kush ke klasa juaj vjen nga një familje e këputur. Ju e dini kush ke lagja juaj është me aftësi të kufizuar. Ju e dini kush nga gjyshrit të moshuarit në mahallën ku banoni realisht po kalon një kohë vështirë se ndoshta nuk i ka fëmijë të afër. Dhe sfida ime për secilin prej jush është, nëse identifikoni një nevojë të tillë, nëse identifikoni një rast që ka nevojë për përkraje dhe për mbështetje, ju lutem me gjithë zemër, do isha shumë i nderuar nëse do na jepni një dorë dhe të sigurohemi që sidomos kjo stinë e festave nuk lë asnjëri pa dashuri, pa përkraje dhe pa solidaritet. Ju falenderoj të gjithëve nga zemra. Ishte një super kënaqësi, edhe mezi pres që të shihemi më shpesh edhe vitin tjetër për vitin e sporteve dhe me gjithë aktivitetet që kemi për kombinatin. Shumë falenderit. Rrini aty ku jeni që të bëjmë një fotografi e ta kemi kujtim kur ishim çuna të rinë dhe goca të reja.